Lazina, më dëgjo me vëmendje. Tani do të kesh kujdes se çfarë do flasësh me atë burgaxhiun hajdut që do vi tani pas pak, sepse s'është mirë nga trut dhe me budallajin nuk ka shaka, more vesh? Mirë. Pa merak. Dakor. Po. O, këzita, oi. E, oi Ilir, po ku je më burr, ku je? Po çaj Ilir, çaj Ilir. Po unë jam i mbyllur me këtu mrena, me vdishe me këtu mrena, më burr, po plaza më po maj mrena më. Po qetëso më burr, qetëso se do dalësh, çketi po. Po si qetësohem, si qetësohem, po si po si ta mbledh veten unë ku dal unë, po ka 2 javë që ka kaluar fati lirimit, më edhe s'po mqisin. Jam këtu maj këtu mrena, më s'po dal. Po për këtë gabim datash do njoftoj ministrin e drejtësisë. Jo po sqeparin. Po për shumoj, thuet Ministri e Drejtësis. Dëgjo, asistentja ime e ka bërgati shkresën e ankesës për Ministri. Da. Pa, ne. Ja ku e kje. Qa o kjo shkresme? Po kjo nuk thot shkresme, kjo thot shkarkes. Dale. Qarke për kështu moj? Po kështu i themi shkarkesës në fshat në even. Shkresës, shkarkesës. Për shembull, ke një ngarkesë në kurriz e shkarkon shkarkes, shkarkes, shkresë. O, qa të të kjome? E, a o mirë kjo apo so? Unë jam për bukuri, mirë si e ti që jam burg. Oj, nërë e burgu me rëpë shpje. Njëna mërë për zotin me rëpë shpje. Uj, o nërë e burgu. Po, apo të temi shindermë ose për me burgun. Po, po do dalësh, more, që të so, more, i lirë se do dalësh, qketi, që të so. Po, që do dalë, që do dalë, që do dalë. Me atë shkres që filo gabim do dalë, me atë? Po, lëre, more, se filimin, titulli nuk ja shef njeri e shofim për mbajtjen. Unë e kam përpilu, kja shkreta e ka shkrojt. Me qëra lafje, ke shkruajtur gjithën që atë kam thënë? Gjitha! Po të lutem, na lexoj herë. Mirë, dakord. Dëgjo, që ta qetësojmë edhe këtë, se shumë i qetësuar. Në rregull. Hajde. Lazina, u po ikit marrë një kafe, ti përpiloj një shkres për atë debilin që po e mbajnë burg. Sepse na ka qarë... Stop! Qarë pën, moj! Qarë, e? Qarë pën, moj, të shkullur! A, një moj normal! Që bera, moj, ti më thej që t'jeme për pikt me lafet e tua. Që thot për jam? Shaka, po për nësht një shaka asistentës. E, jeme, që ka t'u bosh shaka, a me qa qesim në të gjia. Jo, se mua në tha Kozeta, ki kujdes që a thua me ate, se s'ka shaka me bualan. A ti, e, Kozeta. Më dhe kërshu e unë se disë të përën të jabe. O, jo, jo. Dhe gjo, dhe gjo, për kokë të vlaj që po fletë për qartë. Për qartë po fletë ti, moj, se ti s'ke vla fare. O, të shkullur, moj, e shkaluar ti që se mbyllë kur s'qepin. Po ja, tashi, e shkaluar jam unë, apo i shqo që me ndonë se njerëzit kanë s'qep. Pushoni me, pushoni me se më qmenet të dyem, o, a e kuptoni me mlujtët menç, ma oqët, trunin. Me fërte e kja tire? Po mua në Kozeta më thaj që ti s'ketru. Ti për jashta! Unë dalë, moj, se e lirë jam, po qa do bej që ngellim burg. Në e burgu, më ngellim atu më me rëmë shpije, ue! Po të gjohë, o, lirë, të gjohë se do dalë, se sot është dita që mund t'i qojmë ankesat në ministri, po që të so... Po qa do dalë, që do dalë, që do dalë, me atë shkresh që e këni boga bim të dalë? Po ta regullojme, ta bejmë një tjetër që të so... Po që dhëmi po s'ka kome, nuk ka kose ti vullën e kem tiron, kurse këtu jenam peqin. O, atë lutem shumë pa fjallë banale. Pa pushore! Të gjorë, ta regulloj unë qketi e eqi pjesën e parë, e lënë vetën pjesën e mesit, e përpiloj unë me këtu duartë e mija qke e mosu brengos. Më të regoj e të shi, hajo më të regoj, si e ke përpilu, ha? Ja më burë. Zotri, krye inspektor i burgjeve për shëndetje. Ta. Unë e kam shkrur, o gjagji krye plak, qëshje? Po pse, moj pse? Po se këshu i drejtojmë i autoriteteve në fshatë në vend. Mi, prit! Bëa, e si vazhdojmë, mësë anë? Përsa i vazhdojmë, që këtu në burgun e Peqinit ka ndodhë një padrejtësi. Në, po ti se ke po ti? Në një burg që s'manze goja, ka ndodhë një bualek. Bualek, bualek! Qësht ka fjallë? Ku ka shqipja zyrtare? Qështu fjallësh? E po, ka shqipja lushnjare. Pa pëllë e moj, shqipja lushnjare, thot. Po në ministri, si të shkosh me këtë gju? Si të shkosh me këtë gju? Po mirë me anglishtën, qështë e kuptojnë ata? Po për anglishtën kam përkëthyës ata. E po të marim përkëthyës dhe për lushnjarë qenë.
E vash, më se me e tukoni më kemi shkatru planin e njerimit, më a meri me që qem keni bo, më. Po ankesat e tjera, jenë mas dëmujve, më nuk e me ropë shpje, dëmuj dhe rjumë të mrena, më. Po, shikoj anë pozitive, do hasht dëmuj buk falas. Po, qa du timi? Qa je të thove? Po, unë nuk du bukmi, unë du lirin. Po, kur do liri, pse vete vjen? Se më deshte... Shefi! E pa mirë, kalë për mburë, pra! Kus kalë për mburë? Ti kalë, ati lirë! Ka shpejtë, se ti jenë të prishtu! Ka shpejtë, ka shpejtë! Ka shpejtë, ka shpejtë!